Dilni pak më më nga si nga spine si të unë slive. Ka i ripse u paracitën prokurorinë? Unë paracitë atë diçka që besoj ka rëndësi decizive për procesin, po do kërkoj mirë kuptimin tuaj, unë do flasë mbas 2-3 ditësh konkretisht për çfarë është, kështu që vjen keq që keni ardhur këtu, unë kaq kam për të thënë. Dorëzuat një dokument caktuar? Një provë që e quaj decizive për procesin. Provë nga Italia, besoj. Kjo është arsyeja e konferencës tuaj që u shtyn më vonë? Prisni 2-3 ditë do e dëgjoni. Zotë Tahira, a keni frikë se do të merreni pandehur? Unë nuk kam frikë. Nuk kam frikë gjë. Ne kemi mendim pushimi zot Tahira nga Italia, nga gjyqata e Katanias. Ju kërkoj mirë kuptimin tuaj, un kam mbi një vit ndoshta që dëgjoj pafundësisht dhe kam heshtur. Prisni juve 2 ditë. Zot Tahira, një pyetje jashtë çështjes tuaj, duke qenë se jeni tashmë një pronar medias, a mund të na thoni si koleg se cili është vizioni juaj në drejtimin e zyrtarit popullit? Herë tjetër. Okay, diga nem, não sei.